Dhe përveç mbetjeve, një tjetër problem në vendin tonë është edhe ndotja e ajrit, ka qenë pikërisht qendra burimore e mjedisit që ka bërë një matje të cilësisë së ajrit në vendin tonë, në qytete të ndryshme, ku rezultatet nuk është se janë shumë të mira. Ne do të diskutojmë më gjërësisht me zotin Mjallaj Qirio, drejtori i qendrës burimore të mjedisit, profesor i asociuar në Fakultetin e Shkencave të Natyrës. Zoti Qirio, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, kënaqësi të jem me ju. Do diskutojmë pak më vonë në lidhje edhe me çështjen e mbetjeve, por fillimisht me ndotjen. Cilat kanë qenë rezultatet? Është situata problematike? Fakt, raportimet për monitorimin e gjendjes së ajrit janë të vazhdueshme. Raportimi që ju referuat është kryer nga programi Greenal i zbatuar nga Milio Kontakt dhe Koplan, një grup organizatash kanë bërë monitorim të gjendjes së mjedisit dhe është botuar të dhënat më së fundi. Sigurisht, problematika e gjendjes së ajrit rëndohet në sezone të caktuar, sikundërsh është edhe sezoni i tanishëm në dimër, për shkak të kushteve të ndryshme klimatike, po edhe për shkak të faktorëve që në qytetet e mëdha e rëndojnë. Kryesisht është transporti, kryesisht është djegja e drurëve, që shkaktojnë një ngarkesë në ajër me plura të imët PM2.5, kryesisht tymrat, dhe plura më të trashë që quhen PM10, kryesisht që vinë nga ndërtimi apo mos mirëmbajtja e mirë e rrugëve. Situata më problematike nëse i ndajmë sipas qyteteve, zoti Qirio, ku është? Vlerësimi më i fundit që është raportuar edhe në faqen Klimafikal të fundmi tregon se qytetet e mëdha, kryesisht Tirana, Shkodra, Korça, Fieri dhe Elbasani janë me problematika të shtuara. Sot që po flasim për shembull, problematika e shtuar ka qenë në mëngjes në Fier, ndërkohë që në Tiranë, në këto momente që po flasim, pjesa më e ngarkuar me ndotje e qytetit për plurat është kryesisht mbrapa muzeut kombëtar, edhe në zonën e kryqëzimit të rrugës Qemal Stapa me Unazën. Pra praktikisht janë zonat që kanë edhe transportin me intensitet më të lartë, përdorësit e rrugës, makinat e tjerë në këto zona kanë intensitet gjatë gjithë ditës. Pra dhënat janë në kohë reale dhe matjet janë të vazhdueshme, mund të shikohen në çdo moment në kohë reale. Po mundet, disa prej tyre gjenden edhe në platformat satelitore ku ti mund të shohësh cilësinë e ajrit, po sigurisht kur I referohemi monitorimit të gjendjes së ajrit, shihen edhe parametra të tjerë, për shembull për sa ditë radhazi kalojnë ndotësit e ajrit në ata kufi të cilët përbëjnë problem për shëndetin. Sa I gjatë është kjo periudhë, cilët ndotës janë prezent në ajër, pra një sër faktorë të cilët monitorohen në mënyrë të vazhdueshme, kryesisht faktorët që përbëjnë më shumë risk edhe për shëndetin e popullatës. Shkojnë këto norma, zoti Qirio, shumë mbi mesatare apo nivelet e lejuara për sa I përket cilësisë së ajrit? Në disa raste ato kalojnë, por edhe ditë me radhë dhe kjo përbën problem, ndoshta nëse kalojnë për një moment të caktuar normat mund mos jenë problem I shtuar, nëse për shembull individë të cilët kanë problematika me traktin e frymarrjes, kryesisht problematika që lidhen me alergjitë, astmat, pneumoni të ndryshme, ndodhen jashtë në atë moment, ata kanë problem, por nëse nuk je ekspozuar për momente të caktuara kur ndotja është më rënd, mund mos jetë aq problem. Problem krijohet kur ndotja për një numër ditësh vijon të mbetet e lartë. Praktikisht sot që po flasim, vetëm në 2 zona në Fier ka qenë problematike për njerëzit me ndjeshmëri ndaj ndotjes së ajrit që kanë probleme ndoshta edhe shëndetësore, dhe një pikë është në Tiranë, por përgjithsisht gjatë periudhës së dimrit, zonat të cilët vijojnë të ngrohen me drup krijojnë problematika të shtuara në 2 momente kryesore, në mëngjes herët, edhe në bazite vonë, kur ndodh edhe një proces që quhet inversioni I ajrit dhe ndotja praktikisht akumulohet në pjesët e poshtme të atmosferës. Duhet të thonë që rritja e dëndësisë së qyteteve, sikundërsh është Tirana me ndërtime të mëdha, gjithashtu e mban ndotjen brenda atyre që quhen kanjone urbane, që janë rrugët me ndërtesa të larta, apo tuneleve urbane në thonjtë, që janë rrugët që janë të veshura
me gjelbërim dhe në pjesën e rrugës poshtë, ku edhe neve ecim, ndotja përgjithsisht akumulohet dhe nuk mundësohet transferimi i saj përmes erës në zonat të tjera. Për praktikisht edhe zhvillimi urban i qyteteve ka qenë një ndër faktorët që e kanë shtuar këtë element prezent në qytetet tona. Prandaj Korça, zoti Qerio, që ngrohet me dru, në mëngjes, në dimër çdo mos ka një re, është mbuluar nga një re. Është pikërisht ajo që ju that, efekti i djegjes së drurit gjatë ditës, por gjithashtu edhe gjatë natës? Po, patjetër, për shkak të kushteve atmosferike, kjo ndotje që shkaktohet nga djegja e drurve, në mënyrë të ngjashme mund të shkaktohet nga çfarëdo lloji djegje tjetër. Kemi pasur raste të djegjes së lentilleve, që janë krime mjedisore, të cilat shkaktojnë të njëjtin efekt. Pra praktikisht tymrat që dalin nga djegja mbeten në atmosferën ku njerëzit veprojnë, jetojnë, ecin pra gjatë ditës në qytet, dhe kjo përbën një pjesë të shtuar. E shohim edhe për Tiranën, nëse ngjitemi në lartësinë e Dajtit, Tirana shpesh vërehet e veshur me një veshtulli mjegulle tymi, praktikisht që është ndotja e ajrit nga grimca PM2.5 dhe PM10. Zoti Qerio, ne si ekonomi, si vend, nuk është se kemi industri të rëndë që është ndërndotësit kryesor në çdo vend tjetër të botës. Cilët janë shkaktarët kryesor të ndotjes në Shqipëri? Mund të jenë mjetet, për shembull, sepse kam përshtypjen janë të vetmet që emitojnë në sasi të mëdha CO2. Për Shqipërinë, sikurse dhe ju e thatë, nuk kemi industri të mëdha. Në fakt ne kemi disa industri që mund të shkaktojnë ndotje lokale të zona lokalisht, po jo në sipërfaqe të gjëra, pra që quhet ndryshe ndotje rajonale. E në mungesë të industrisë kryesisht të përpunimit të metaleve apo cimentos që mund të shkaktojnë problematika të tilla lokale, për qytete tjera të mëdha, si Shkodra, Pjeri, Tirana, siç i përmendëm dhe më përpara Elbasani në disa zona, transporti është kontributori kryesor i ndotjes së ajrit në qytet për dy arsye: para për shkak të flotës së vjetër të mjeteve që qarkullojnë në rrugë dhe për shkak të mirëmbajtjes së dobët të rrugëve. Sigurisht kontribon edhe cilësia e karburanteve, ku në mjetet e vjetra karburantet jo të një cilësie të mirë apo jo të djegura siç duhet e rrisin ndotjen në qytet. Po transporti është kontributori kryesor, i cili në kushtet e rritjes së dëndësisë së qyteteve, pra mungesës së sipërfaqeve të gjelbërta, kjo ndotje nuk arrin të filtrohet edhe brenda qytetit. Sigurisht në pjesë të caktuara të qyteteve, për shkak të menaxhimit të transportit, përveç flotës së vjetër, krijon edhe elementet të shtuar të ndotjes. Përgjithsisht ne shohim në qytetet tona një ndotje të karakterizuar nga më shumë pluhurat, që është ndotje fizike, po edhe një kategori ndotjes kimike, siç janë gazet e dioksidit të squrfurit, oksideve të azotit dhe monoksidit të karbonit që dalin nga djegja e lëndëve fosile. Edhe një pyetje, zoti Qerio, në lidhje me një projekt ligji i cili është hedhur për konsultim publik për rreth një jave dhe në fokus ka të vendos edhe familjen, konsumatorin në të gjithë këtë cikël apo në gjithë të zinxhir të menaxhimit të mbetjeve. Dhe do të përdoret logjika pay as you throw, pra paguaj për ato mbetje, ato plera që hedh. Çfarë është ky koncept dhe mendoni se në realitetin shqiptar do të funksionojë? Së fundi, vendi ynë ka një ligj të ri për menaxhimin e integruar të mbetjeve. Si rezultati i detyrimeve për zbatimin e tij vjen edhe ky dokument i ri që është për konsultim publik dhe që quhet Plani Kombëtar për Parandalimin e Krijimit të Mbetjeve. Në fakt, dokumenti përkthen në mënyrë të drejtë dhe të drejtë për drejtë atë që në kuadrin ligjor europian quhet hierarkia e mbetjeve, dhe hierarkia e mbetjeve fillon me hapin e parë të parandalimit të mbetjeve. Pra në tërësi, ky program kombëtar për parandalimin e krijimit të mbetjeve transpozon detyrimin që ne kemi nga procesi i integrimit evropian që të mirë menaxhojmë mbetjet, dhe mirë menaxhimi fillon duke mos e krijuar mbetje. Në këtë koncept, tërësia e mbetjeve që ne kemi në Shqipëri
përbëhet kryesisht në pjesën më të madhe nga lëndët materialet organike, që janë gati mbi 50% e mbetjeve urbane që gjenerohen në qytet nga familjet dhe nga bizneset përpunës janë kryesisht mbetje urbane, organike, të cilat lehtësisht mundet të futen në një cikël përpunimi dhe të kompostohen. Ndërsa pjesa tjetër e mbetjeve janë kryesisht letër, plastik dhe qelç, të cilat në një farë mënyrë mundet të futen në procesin e ripërdorimit apo të riciklimit si lëndë të parë në industrinë ricikluese. Megjithatë, për secilën nga këto kategori rryma të mbetjeve, hapi i parë është parandalimi, që mbetja të mos krijohet atje ku gjenerohet, ku krijohet. Pra praktikisht në familje apo në biznes, nëse neve parandalojmë përdorimin e panevojshëm që nuk duhet të letrës, plastikës, dhe të lëndëve organike, që mund të krijohen në një familje dhe kompostohen në kopshtin e familjes, praktikisht janë të parandaluara, nuk janë të krijuara dhe nuk futen në këtë zinxhir të përpunimit. Pra, plani kombëtar synon eksaktësisht të element që ne të zvogëlojmë sasinë e mbetjeve që krijohet, që po u fut më pas në zinxhirin e grumbullimit, transportit dhe përpunimit fundor të tyre, është një peshë, një barë e rëndë për pushtetet vendore. Kështu që një nga parimet që ky plan kombëtar, me sa kemi parë këto ditë që është i hapur për konsultim publik, është që ne të paguajmë aq sa edhe mbetje prodhojmë. Është shumë i njohur ky mekanizëm i frenimit të gjenerimit të mbetjeve në familje ose në biznese, ku secili kontribon jo sipas një tarife fikse që kemi sot, e vendosur në nivelin e disa mijë lekëve, varet nga bashkia, por në varësi të kontributit që t'i bën për këtë problem.